Kumbaro, aplikimet e hapura për certifikimin e operatorve të turizmit detar. Bukur shumë, më pëlqen si e nisëm këtë pjesën e dytë, edhe gjej rastin për të gjithë ju shikues të nderuar të këtij emisionit, për të gjithë ju që doni licencë për turizëm detar, ja ku e keni njoftimin ka filluar gara, të gjithë ju që doni të ngisni gomone, jate, trapa, lundra. Trapa? Po ç'kemoj? Trapi është mjet lëndrus, pse habitesh? Po jo vetëm. Pse çuditesh, e pra jo vetëm. Nxitoni, nxitoni sepse gara është hapur.